Pastaj dhikri e bën të lumtën atë që e aplikon atë. Pra ai që e përmend Allahun e madhruar bëhet i lumtur. Bëhet përfitues. Po jo vetëm ai, por edhe kushdo pastaj që qëndron afër ti, edhe ai bëhet i lumtur. A ju kujtohet ai hadithi kur mbledhen njerëzit me kujtu Allahun fuqiplot edhe me laçet i thojnë o Zot e gjetëm një tubim të njerëzve në ardhë interesant. Çka bojshin ata, thotë përmendshin ty, çka lypshin e lypshin gjennetin, pi qkafit kërkojshin mbrojtje prej gjehnemit e kështu me radhë. Hadithi është i gjatë, në fund Allah ju thotë, po ju marrë dëshmitar se ketë që aty një njerëzve ja u kumë falë gjunahet. Me laqët thonë, njoni aty nuk është sikur tonë ata, s'ka shku me të njëtin synim, s'ka shku me të njëtin jetë, ka shku për diçka tjetër. I ka vyt dikosh e tash do të me prit deri sa të qohë taj prej dhikrit ose prej dersit ose prej kështu me radhë. Allah i madhruar thot edhe ati pja fali gjunajet për arsye se që ta e njerë që kush rinë me ta nuk me të dur thot. Pra aj që e përmend Allah në madhruar, aj bot i lumë të në fatljom, po dhaj që shosnohet me te edhe mos kofë prej dhe kirinëve, prej atyne që e përmendin Allah në shumë, edhe aj me lejnë Allah të fuqiplot ka me u bo fatljom. Edhe i fitum. Për atë arsye, synimi i se cilit besimtar është me e bo një lidhje të veçant, një njohje të veçant mes zemrës ti edhe Allahot fuqiplot, mes gjuhës ti edhe Allahot fuqiplot, mes gjymtyrve ti edhe Allahot fuqiplot, me u bo i njoftën me dhikër, me pun të mira, me zemrë të pastërt, e kështu me radhë.